Vrasja e zotit Nikulaj, e të ndjerit Nikulaj, disa ditë më parë, është një nga ngjarjet me dinamikën më specifike të viteve të fundit për shumë element të kryerjes dhe veprës penale. Do të thoja që së pari është rasti i parë kur përfshihen një sër organizatorësh dhe ekzekutorësh shtetas të huaj. Pra kemi të përbërë një grup kriminal ndërkombëtar të përfshirë në një vrasje dhe specifika është që kanë punuar për një kohë shumë gjatë. Po të shikojmë, hyrja e ekzekutorit ka qenë në datë 14 shkurt dhe ka qëndruar për afro 2 muaj në Shqipëri. Ende nuk është e qartë nëse kemi të bëjmë me thjesht njerëz të paguar apo bashkëpunëtor të organizatorit të vrasjes. Në çdo lloj rasti kemi të bëjmë një vrasje me kosto shumë të lartë financiare. Së dyti, ajo çfarë duhet reflektuar nga shteti shqiptar është që për herë të parë ka ardhur momenti për ngritjen e një strategjie mbarkombëtare për çështjen e gjakmarrjes. Që do të thotë policia e shtetit duhet urgjentisht të ngrijë një sistem të regjistrimit dhe të skedimit të gjithë familjeve që kanë gjakmarrje, jo vetëm vitin e fundit, por në 3-4 dekadat e fundit. Gjë e cila do të ndihmojë patjetër policinë në kryerjen e veprave penale në disa zona specifike të Shqipërisë. Po të shikojmë nga zona e fushkrujes, e lartë, Fushkruj, Kurbin, Milot, Lezhë, Mirdit, Kukës, Tropoj, Puk, Malësi e Madhe, tjera, tjera. Gjakmarja ka qenë dhe mbetet ende një nga fenomenet dhe tragedit e popullit tonë. Vetë gjyqësia dhe gjakmarja brez pas brezi. Pra po të shikojmë, organizatori i vrasjes Edmond Haxhia është larguar 7 vjeç nga Shqipëria dhe pamarësisht kësaj, është rritur jashtë, ka stabilizuar jetën e tij, është forcuar ekonomikisht dhe pas 25 vitesh kthehet apo 30 vitesh kthehet në Shqipëri